Këtë të shtunë, zonësit e shkollës së mesme Halim Xhelo në Vlorë me rastin e festave të fund vitit kishin përgatitur ushqime në shtëpitë e tyre duke u servuar një drek pensionistëve të Vlorës. 50 pensionistë kanë kaluar një ditë ndryshe në ambientet e kësaj shkolle. Ata kanë falënderuar nxënësit si dhe mësuesit për këtë nismë për të dytin vit rallazi. Gëzuar festat, jemi të kërnaqur, edhe juve ju falënderit, që na respektoni. Kjo është kënaqësi për neve në këtë ambient. Edhe salon, po edhe në ratë parë si rini, dhe paqin lumturi në jetë dhe qofshin të mbarë për drejtat e tyre. Respektet më të mëdha në emër të këtyre të moshorve, me rastin e festave të fund vitit, është e veçantë dhe është edhe dytë që e bën për këtë moshë. Po ashtu edhe nxënësit kanë shprehur kënaqësinë, pasi sipas tyre kjo është një bamirësi për këtë shtres të shoqërisë duke përgatitur ushqime në shtëpitë e tyre. Me rastin e festave të fund vitit, ne kemi menduar që të përgatisim disa ushqime në shtëpi për shoqatën e të moshuarve që në të vërtetë janë edhe gjysë shqiptar. Prandaj menduam që do të ishte një ide e mirë për të bërë ata të ndihen mirë, duke qenë se edhe shkolla jonë është pjesë e komunitetit. Sikur të shtunë ne shprehim me shoqatën e të moshuarve për të ndërtë të cilëve kemi ulur një drek dhe ata duhet i konsiderojmë si familja jonë, si gjysë shqiptar, sepse në fund të fundit një moshë kanë. Pas drekës, nxënësit së bashku me të moshuarit kanë kërcyer duke ju ofruar pak momente harmonie për moshat e treta.